Ishte student, kur Titos Jokalas i foli po një grek për albanologjin. E më pas, në motin e largët 1968, Titos Jokalas, i ndodhur në Palermo, i dërgon një letër profesorit Qerem Çabejt. A i thot se bota shkencore e Shqipërisë duhet të bëhet e njohur grekve. Prej më shumë se 5 dekadash, a i nuk ka reshtur së mbledhur i fjalë, këngë, e duke zbuluar e gjurmuar të folmen dhe shpirtin e arvanitasve. Nga Akademia e Shkencave, deklaron se është martuar me gjuhën Shqipe. Kur kam qenë student në Athinë, kam njohur një grek që më ka folur shumë mirë për albanologjinë edhe vajta në Itali, në Palermo, ku njoha me jetën arbëreshe, edhe me Zef Valentinin, thashë do mere me albanologjinë. Gruaja ime më ka humbur, ndoshta do me të drejtë dëshiron të ketë divorcë, sepse unë jam i martuar me albanologjinë. Gjatë jetës ime, do merem vetëm me një grua, albanologjia. Me këtë do jesh besnik? Besnik, po. Kemi një greki në gjuhën arvanite, një këngë, Jorma Leshi me di gra, njën e muar, njën e lja. Po unë kam dy gra, vajzën, gruan ime që njohën në Itali, edhe e ditën që njohën në Itali, që ishte albanologia. Edhe jam martuar me dy gra, edhe jam besnik të djeve. Profesor Titos Jokalas bën thirrje për promovimin e kësaj gjuhe, e cila ka mbetur brënda kuadrit shkencor. Ndryshime sociale kanë ndihmuar shumë për të humbet, jo vetëm arvanitishti, apo edhe të tjerë gjuhët që kanë folur në shtëpi. E mbetet tashti vetëm si gjuha e studimit. Po, për fatin e mirë, unë kam punuar shumë, kam mbledhur shumë material, edhe libri i fundit, jetësime do të janë këta vëllime me material edhe me CD, sepse kam registruar këngë zërin edhe shpirtin arvanit. Vepra parë, albanologu arvanitas, atje kam u shpirtin tim, u prezentua në nderë të 80 vjetorit të dietarit të Shqipës dhe antarit të nderit Akademisë të Shkencave të Shqipërisë, Titos Jokalas. Kontributi ti i vyër u çmua nga akademikët, studiuesit, gjuhëtarët dhe historianët shqiptarë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.